Pasionet doftuarit të ditës, do të ndjekim së bashku zonjën Albana Vokshi, deputeten e Partisë Demokratike, me të përfunduar Komisioni Hetimor Parlamentar i Shëndetësisë, ku sot është diskutuar në lidhje me sterilizimin. Ajo ka bërë këtë deklaratë për gazetarët, e ndjekim. Ashtu si kurse edhe pritej, përsëri majoranca tentoi që të bllokonte punimet e komisionit. Në fakt, neve çdo herë që mblidhemi, në çdo mbledhje të komisionit, po mundohemi të evidentojmë faktin që ligjin që e kanë miratuar për komisionet hetimore në mënyrë të një anshme, e kanë bërë qëllimshëm për të penguar hetimet parlamentare. Dhe duke u kapur mbas neneve të ndryshme të ligjeve që bie ndesh edhe me kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, po mundohen që të pengojnë hetimin parlamentar për dy koncesione që vlejnë më shumë se 200 milion euro, ato të sterilizimit dhe ato të check-upit. Unë ftova mediat e gazetarët për t'i informuar se çfarë ndodhi sot. Më vjen keq që gazetarët nuk janë pjesa më e madhe tani. Të shpresoj që të informohen nëpërmjet kësaj deklarate çfarë ndodhi sot. E para dhe që ishte më e rënda, refuzuan miratimin e kërkesave për informacion, pavarësisht se ne si nismëtar të këtij komisioni hetimor, pra Partia Demokratike dhe Opozita, kemi bërë kërkesë për ngritjen e komisionit hetimor dhe ligji e ka shumë të qartë të specifikuar që kërkesat e para i bën nismëtari. Pra neve sot ishim të përgatitur për t'ju drejtuar dhjetra institucioneve dhe majoranca e rrëzoi pikën e rendit të ditës ku do diskutonim kërkesat për informacion. Mendoni pak, as kërkesat për informacion Ministrisë së Shëndetësisë, Ministrisë së Financave, Fondit, Kryeministrisë apo institucioneve të tjera për të marrë procedurën ligjore që nga dita e parë kur ka filluar këto koncesione si për t'u hartuar dhe deri tani që po implementohen, ato e kanë refuzuar, sepse thonin duhen ekspertët ligjor, pra nxjerrin ekspertët ligjor mbi deputetët e një komisioni. A ka më shumë nonsens se kjo? Pra sot ata tentuan me votën e tyre për të penguar punimet e komisionit dhe marrjen e informacionit. Votuan të gjithë në blok, gjithë deputetët e majorancës votuan kundër kërkesave tona për marrjen e informacionit. E dyta, çfarë ndodhi? E dyta, e pa që u bë një diskutim shumë i zgjeruar për sa i përket konfliktit të interesit. Sepse refuzonin, e hodhëm në vot dhe refuzuan me vot 8 deputet të majorancës, e hodhëm poshtë firmosjen e një deklarate për mos pasur konflikt interesi. Pse? Sepse një pjesë e tyre mendohet që janë të përfshirë në këto afera dhe duke qenë brenda komisionit, atëherë ato do mundohen që ta pengojnë ecurinë e komisionit, të pengojnë hetimet. Kjo është e vetmi arsye që unë shoh këtu për të refuzuar firmosjen e deklaratave për konfliktin e interesit, ashtu sikur se bëhet për çdo ligj tjetër. Unë kam këtu të gjitha deklaratat që janë të firmosura nga ana e deputetëve të opozitës. Neve s'kemi asnjë problem, ja ku janë gjitha deklaratat me mua në krye. Dhe këto deklarata pastaj të firmosura çohen në institucionet përkatëse që më tej shohin, gjykojnë nëse ka konflikt interesi apo jo, nëse ka qenë në shkelje të legjislacionit për konfliktin e interesit. Fakti që refuzuan 8 vota, 8 duar që refuzojnë firmosjen e deklaratës së konfliktit të interesit, tregojnë që ato janë në panik. Duan të fshehin prova, s'duan ta lënë komisionin hetimor që tetoj ashtu siç duhet. Dhe ajo që një gjë tjetër flagrante që ndodhi sot ishte tentativa për të uzurpuar drejtimin e këtij komisioni. Juve e keni vënë re që zoti Ndreca, që është nën kryetar i këtij komisioni, që qartazi i kanë dhënë një detyrë të caktuar për të penguar dhe ka bërë sot jo një, po disa gafa që edhe më elementarët, do me thënë me një nivel elementar një urish juridike, e kete qarë që votimi nuk e bënë nën kryetari, pavarësisht se mund t'jesh majorancë, ke shumicën. Votimi hidhet si pas
procedurave të përcaktuar në rregullore, por në shkelje të rregullore zoti Ndreca u munduaj që të merrte uzurpimin edhe të procesit të votimit. Domethënë, aq të në panik janë, saqë nuk zbatojnë as rregullat elementare të rregullores që e kanë ndryshuar po ashtu në mënyrë të njanshme dhe të legjislacionit që po ashtu e kanë ndryshuar në mënyrë të njanshme. As këtyre rregullave që i kanë miratuar vet për të penguar nuk po i binden dot dhe nuk po i respektojnë. Një gjë është e sigurt që deputetët e opozitës në këtë komision, të gjithë deputetët jemi të vendosur për një hetim parlamentar serioz, meqense refuzuan sot kërkesat për informacion, sepse donin që të vinin nga një ekspert që nuk legjitimohet për çuar shkresa jashtë kuvendit. Atëherë mbledhja e radhës, un kam thirrur mbledhjen e radhës nesër në orën 13:30. Nuk kemi kohë për pushim, nuk do i japim kohë për të pushuar, kam pushuar ca muaj. Tani jemi aty në krye të detyrës për të zbardhur, për të bërë transparencë mbi dy afera skandaloze, abuzuese, që kanë një kosto jo vetëm financiare, kanë shkaktuar dëm shumë të madh ekonomik në buxhetin e shtetit, por kanë sjell kosto shumë të larta dhe shëndetësore, por edhe me jetën e njerëzve. Jemi aty, do vazhdojmë sot, nesër dhe çdo ditë për të zbardhur, por dhe për të bërë propozimet e duhura për ndryshime ligjore, për të ndalur që këto afera të mos përsëriten më në të ardhmen. Faleminderit. Zonja Voshqi, ju deklaruat që majoranca socialiste po përdor nenet caktuara të ligjit të ri për komisionet hetimore për ta penguar funksionimin normal apo po themi për të bërë atë që ju kërkoni, atë që ju kërkoni hetimin parlamentar. Juve përpara se të dëgjuam zonjën Vokshi, siç edhe ju vete dëgjuat, ajo njoftoi mbajtjen e një tjetër mbledhje nesër në orën 13:30, sa i përket diskutimeve që do duhet të vazhdojnë në Komisionin Hetimor Parlamentar për Shëndetësinë, ku sot do duhet të diskutojë sterilizimi, po ju endoqët vetë se nga se u përfshi ky komision. Ndërkohë